Vetë njët si qytet historik, ani se tani në ko pandemie nuk është se ka shumë mësafir. Por Prizreni shumë shpejt mund të bëhet edhe me një adres tjetër joshëse për turistët. Komuna ka filluar projektin që fshatin Struzh ta kthej në vend turistik, e për këtë ka disa arsye. Posedon një pamje shumë e bukur, posedon një hapësira shumë gjelbërt dhe kanë ndërtesat e vjetra që mujnë me ofru shërbimet e turistike. Karakteristike këti fshate që gjendet afër kufirit me Maqedoninë janë shtëpit me gur e të cilat pritet që të riparohen e të shëndrohen në bujtina. Këto shtëpijat janë, si e di unë, afër 100 vjetë. Me gurës, me lorqët, morqëne jenë. E gjithkosh që do të fushoj brenda këtyre shtëpizave, do të mund të shohë dhe muzeju në këti fshati, kur huën gjësen dhe të para 10 dekadave. Ka artefaktet të cilat kanë edhe rëndësi për gjeneratat e arshme se si ka qenë jeta në fshat para 100 viteve dhe është një pasuri. Përveç pamjes e mire, ajri të pastër që ky vend ofron, këtu ka shtigje që mund të shfrytëzohen për kalërim, por nuk mungon as ferma e kuajve. Na kval kemi boll, japim me qira, 30 euro e ka ditën, një kali, ispremat është njërin e kanë mazveti, shkojnë ngurë gji, shkojnë ngurë të kullës. Projekti për kthimin në fshat turistik, këtë vend që tashmë ka vetëm 10 familje rezidente, është në fazën e vlerësimit të lëvizjeshmërisë, ndërsa ecimi i tij pritet të fillojë vitin e ardhshëm.